Shkolla është vërtet në gjendje të mirëshme dhe shqetësimi qytetar se kur do të filloj shkolla është shqetësim akoma më i madh për ne dhe për nxënësit. Ne përpiqemi të rregullojmë ato pjesë që kanë mbetur nga shkatërimi, por kemi përpara pyetjen kur do të filloj shkolla dhe cilët do të vinë në shkollë. A do t'i lejojmë prindrit nxënësit të vinë në shkollë? Ne jemi gati ta fillojmë edhe kështu siç është, se po përpiqemi të rregullojmë diçka. Unë jam nxënëse e vitit të tretë në këtë gjimnaz dhe është edhe parë që shoh këtë gjendje dhe nuk di në mund të quhet shkollë. Shqetësimin që përmendej Zyshneta është shqetësim aktual që diskutojmë ditë për ditë. Dhe problemi është do të vëmë shkolla apo jo nëse shkolla hapen. Ndoshta për 2 javë, ndoshta për 1 muaj. Dhe unë nuk besoj. Në qoftë se nuk vendoset trendi, atëherë do të jetë shkolla do të jetë bosh. Siç është tani, do të jetë pas 1 muaji nëse hapen shkollat. Pra, e para gjë që duhet të vendoset është trendi. Nuk vim dot këtu dhe shohim moshatar të armatosur. Ndërkohë që ai moshatar mund të vinë në klasë dhe të kërcënoj. Është diçka makabër që nuk mund ta imagjinoj. Nuk e di. Zgjidhja të bëhet. Do të drejtoja një mesazh bashkëmoshatarëve të mi dhe qytetarëve të Kobradecit që të lëmë armët. Arma nuk është gjë e rëndësishme sot në këtë ditë, në këtë situatë. Dhe do të në pikë së pari do t'u thoja bashkëmoshatarëve të mi që lini armët, nuk janë lodra që mund targetoheni. Një thënie thotë që lini libra tuaj dhe merrni librin e madh. Doja t'u thoja që për ta në këtë sot në këtë ditë më e rëndësishme është libri. Dhe do doja të ftoja të gjithë ata që tani po më dëgjojnë edhe që kanë armë ndoshta në duar dhe që terrorizojnë Kobradecin, të vinë te kjo shkollë sepse kjo shkollë u përket atyre dhe askujt tjetër. Dhe ata duhet të sensibilizohen, të mbajnë këtë shkollë dhe sepse kjo është e ardhmja e Kobradecit.